Ndeshja më e rëndësishme ditës sot me Enrico. Newcastle Dortmund dhe janë, domethënë që dy janë ajo Paris Saint-Germain Milan. Po jo, jo, më e rëndësishme jeni korrekt në atë që thoni, por domethënë dhe Newcastle Dortmund, por natyrisht PSG Milan janë dy emrat të mëdhej, Parisi në një formë më të mirë mendoj, me Milani që natyrisht. Po pse është Parisi në një formë më të mirë? Se është Parisi në formë të mirë? Duke parë organikën, unë shoh organikën, shoh paraqitjen e skuadrave. Skuadra nuk bëhet me yje, shoh. Dhe këtë e vërtetoi Parisi katërcifërisht par vjet dhe vjet. Kishte në gjirin e saj lojtarët më të mirë të mundshëm. Si tifoz i Milanit mund të shënoj dhe gol Mbappé, mund të vetë u jap dorën atyre të Milanit sepse është profesionist. Po flasim për një skuadër si Paris Saint-Germain që për mua është ndër skuadrat elitare. Tani Milani, ne pa Milanin me Juventusin. Do thoni ju që edhe ok, sepse ka një lloj diferencë në kampionat së pari si faktor dhe e dyta që ka një lloj rivaliteti, por PSG-ja nuk duhet më vlerësuar. Nuk e di nëse Milani e ka marrë aq lehtë, le jo mund të ma konfirmoj, por që Paris Saint-Germain po gjatë viteve kanë Milan. Do ta, jo, do të analizojmë situatën. Më fal vetëm ta përfundoj. Parisi që nga një ndër ekipet elitare. Tani, po Newcastle-i që i futi 4 gola Parisit, ç'a ekipi është? Tani Newcastle-i mbetet ekip i vogël në Champions League para 5 vitesh, shoku, para 6 vitesh kur erdhën arabët dhe bën ekip, sepse Parisi ti e di shumë mirë që ka qenë në vendi 7, 8, 9, 10 në kampionatin francez. Tani Parisi vuan disa kampionate radha si. Parisi vuan të njëjtën gjë që vuan Bayerni, mos konkurenca brenda kampionatit të saj. I përkthehet në bumerang atje brenda. Unë e shoh si favorite realisht Paris Saint-Germain. Do të thonë Paris Saint-Germain. Po çfarë ka Paris? Naimi ka të njëjtin. E shoh si favorite jo vetëm sot Paris Saint-Germain, por edhe përfitimin e trofeut. Sot në mendimin tim fiton. Fiton kush sot? Paris Saint-Germain padyshim. Un Po, Naim. Unë mendoj që Enrico nuk pajtohem me Enrico për faktin që nëse është dikush brenda grupit që mund ta godas Parisin është Milani. Mendoj që Milan. Po pse duhet jemi kaq sigurt, Naim? Më fal që do sepse Milani ka bërë historinë që mjë fitoi, jo se jam un tifoz. Po dhe Parisi mund të shkruajë historinë në vim. Nuk e bëjn dot këtë gjë. Tani ne po flasim me çfarë ka ndodhur, se çfarë do të ndodhë, nuk e dim. Sa hoqi Manchester City për ta fituar trofeun e parë të Ligës Kampionëve? Sa hoqi? Nuk fitohen këto gjëra me para. Pikërisht pra. Po City, a nuk e fitoi me para City? Me huazime si Interi e fitoi. City ka tjetër tjetër ndërtim. Ka tjetër ndërtim, tjetër strukturë. Jo, në fakt për te. Jo, për Alfredin po pyes me kë është tifoz. Për te tifoz ligut do thoja që jam kundër asaj që po Me kë jeni në thuaj ekipin, pastaj do ta marrim. Do të jetë me Juve na gjithë të tregon. Ka sekret. Ekipi im Ekipi im ka fituar mbrëmë, kështu që pak rëndësi ka. Që ka me Interin. Me Interin? E di Enrico. Me Interin. Di Enrico me kam fituar. Po se mbrëmë ka fituar në qita këto. Êshtë me Napoli. Êshtë me Napoli. Me Mace me Napoli. Edhe pse me Interin, por isha duke kundështuar Enrico në atoj që ta pak më parë për takimi Paris Saint-Germain-Milan, sepse Parisi do toja unë, në një farë mënyrë e ka djegur mundësinë e vetë për të triumfuar në Champions League, ka patur super yje në skuadër, super lojtar, edhe tani jo se nuk ka, por të paktën atë që kemi parë edhe në kampionatin francez, në nisje të këti sezoni, natyrisht nuk është më ai Parisi i 4-5 viteve të fundit, të paktën si që shikoj unë, për momentin më duke, jo, flasë për 4-5 vitet e fundit, që natyrisht mund të flasë për kisha batut nga kënga e këngëtarit që më njëjë nuk është më sikur. Po më kundërshtojnë të gjithë, ndoshta edhe mund të jem unë i gabuar, nuk. Jo, ta shohim rezultatin. Do shohim dalë, do flasim për rezultatin e ndeshjes, a ke të drejtë apo jo. Për të bërë një krahasim pa dashur ta ndërpres. Enrico, po prit, Naimi. Vetëm një pyetje kam për Enricon. Hiç Mbappé-n, kujt duhet të friksohet Milanin si futbollist Parisit? Gjithë skuadrës. Këtu gaboni Naim, këtu kur përsidhni një lojtar dhe vini përpara, tek Bayern ju trembën Kane-it, Coman-it, kujt, Sanes, lojtarëve të tjerë. Janë gjitha ekipe një lloj. Më vjen keq që ju e nënvlerësoni Paris Saint-Germainin, është ndër skuadrat që unë e vlerësoj për atë çka i ka dhënë futbolli realisht. Të paktën në Francë. Po Naim. Po mirë. Ka drejtën Rico. Nuk po flas më mirë, nuk po flas më mirë. Po si mund të flasësh për një ekip që është krijuar në 70-ën? Dhe Union trofet... Berlini ka më pak vite le dio, por po jep tonin nuk ka shënuar asnjë gol dhe nuk po pretendojmë që Union Berlini është pretendente. Ti po flet për Parisin, sikur po flet për Realin e Madridit. Parisi në momentin më të mirë të tij
pësoi 6 gola nga Barcelona, nëse të kujtohet, një ekip pa identitet. Pra, nëse ti ke shënuar 4 gola një skuadre dhe ke avantajin e 4 golave dhe shkon luan në Barcelona. Po, flasim pra të ndeshje, gola me penalti dhe gola tani, të dyshim. Tani, për teja saj, u shoh rezultatin, se kush i vodi votat e ditit. Mirë, pak Feyenoord Lazio. Po jo, ndalu dhe, Milan Paris është ndeshje sot, Feyenoord Lazio është ndeshje. Po diskutojmë pra edhe ditë sot, vazhdim pra. Jo, më zotri nuk mund të thot ky tani jo. Që Parisi është, nuk është më i mirë. Është pretendent. Nuk thash është më i miri, për mua është jo pretendent favori për të fituar sot. Kaq, nuk e di si e kanë kuptuar kompanitë e Basteve jashtë, sepse ato kanë një lloj influencer, nëse mund të themi kështu, por duhet përmendur sepse më vjen keq që në vlerësohen. Pse për Manchester City thot Naimi që po fitoi Champions League, më thoshin vjet ta që është makineri. Është makineri që të shkërmoq. Dana e sigurisë, do mbahet edhe në ndeshje, se ne kemi edhe probleme të tjera në Francë.